Një flota njësh nga vende të ndryshme, siç nuk është parë as gjatë luftës së ftohtë, gjendet tani në Mesdhe. Pohon kreu i marinës italiane Enrico Credentino në një intervistë për Corriere della Sera, e në zonë sipas tij gjenden edhe 18 luftanie ruse dhe 2 nëndetëse. Kur në kufijtë e urave tanë territorial ka nëndetëse të armatosura me raketa, atëherë ne duhet t'i diktojmë t'i ndjekim kudo, thekson ai. Admirali sqaron se këtë gjë po e bëjnë me 2 nga 4 fregatat europiane, disa misionshe që disponojnë. Për momentin, sipas Credentinos, rusot përbëjnë kërcënim. Ata lundrojnë në Mesdhe nga baza e Tartusit në Siri, siç bëjmë ne në ngushticën e Sicilis, u shpreh ai duke shtuar se sidoqoftë po mbahen me kujdes në vëzhgim. Admirali shpjegon se në këtë pjesë të detit ka edhe turqe francez, ndërsa SBA-ja është larguar pjesërisht nga Mesdheu për t'u fokusuar në skenarin e Indo-Pajisorit. Pra në takon neve të mbushim boshllëkun, ky det është shtëpia jonë, ishte komenti i tij. Admirali parashikon se muajt e ardhshëm do të sjellin ndryshime të mëdha, ndaj duhet të jenë të përgatitur. Lufta në Ukrainë do të shtojë për shembull flukset e emigracionit në Evropë, e për më tepër, ekziston edhe kriza energjetike, kujton ai. Për sa i përket konfliktit të vazhdueshëm në Ukrainë, forcat detare italiane, sipas Credentinos, janë të gatshme të shoqërojnë ngarkesat e mallrave, por edhe të ndërhyjnë për operacionet e çmimimit në rajonet bregdetare. Ndërsa konsiderohet se Mesdheu do të vazhdojë të mbetet një skenar kyç.